tepër urgjente, kërkohet një avokat populli jo më shumë se 1.67 cm i gjatë, Esmer i Thekur të ketë qënë një herë minister në kohën e Berishës, i shkarkuar prej ti për një afer të mundshme të vllajt në tendera publike të ketë kaluar me sukses testin Rama, të ketë shërbyer me besnikëri ndaj qeverisë aktuale në nëmbulimin si i pavarur për çështjet zgjedhore. Të jetë mrues i opozitës dhe të ketë ngritur dorën e aprovimit për çdo kërkesë që vinin nga avokatët e PS-s në Komisionin e Ankesave dhe Sankcioneve. Kush i plotson këto kritere? Socialistët bëjnë çfarë thonë dhe thonë atë që bëjnë. Kjo është motoja e kryeministrit Edi Rama, i cili edhe këtë herë nuk do të zhgënjej në zgjedhjen e avokatit të popullit. Ashtu si ai e do që të ketë dhënë prova se është i bindur dhe ky institucion i pavarur jo shumë ndikues. Gjithsesi duhet të jetë në noazin e qeverisë. Me superpushtetin që ka kryeministri Rama, nuk e prish as pak një avokat populli i pavarur. Domethënë edhe ajo që është tani nuk është se i ka prishur ndonjë punë edhe ka marrë ndonjë mas në favor të qytetarëve, veç ndonjë deklarate tek tok. Por edhe kushdo që të zgjidhej nga emrat e përfolur deri më tani nuk është se do qulloste ndonjë gjë ndryshe. Është institucion rekomandues dhe jo vendimarrës. Megjithatë, thjesht ideja se është një copës institucioni jo nën kontrollin e tij ndikon më shumë në psiqikën kryeministrore, se përse nuk e kontrollon edhe atë. Praktikisht, Rama i kontrollon në mënyrë lineare të gjitha institucionet e ashtu quajtura të pavarura, dhe krerët e tyre duket sikur janë në rresht kushtashtri ku rrizin çik më shumë dhe ca më parë para kumbarit. Ishte krijuar një rregull prej 2 dekadash që avokati popullit të ishte ekzekutivi për zgjedhje si emra nga radhët e opozitës, dhe më pas bashkarisht zgjedhi një prej emrave të propozuar. Këtë rregull e shkeli Rama një vit më parë kur refuzoi kandidaturën e opozitës dhe e shtyu çështjen e zgjidhjes së avokatit të popullit në një kohë tjetër dhe jo pa qëllim. Provat janë sheshit, mjafton vetëm makinacioni që do të përdoret, forma që do të ndiqet dhe në fund Rama plotson dëshirën e kahershme që edhe institucionet honorifike, si presidenca dhe avokati popullit i ketë në thundrën e tij. Ngjan sikur Rama ka zgjedhur një agresor dhe jo një avokat për popullin. Faktet janë aty në kapërcimin e frikshëm nga një kap politik në tjetrin dhe gjithnjë në kohën e dur për të kapur trenin e rilindjes, të cilit ati vjen më shumë se një herë në jetë.